Ai nuk thirret. Shku për shku, që ta qujna kushtimisht kot, më fal, odaj. Jo, nuk e konsideroj kot. Por, Jo, takim sa për takim, thash, nëse Jo, është jo, vetëm takim nuk për sa është për takim sa për takim, se Jo, takim për sa për takim s'ka nevojë hiç me bo takim. E, po, Shkon me Albulenën, Qa, qështu. është bo teatr hala. E, Edhe hisin, qatëherë i përçmon edhe i nënçmon. Kështu kur ta thirr, veç ai që do me paragjyku, e që ka qef, e që i vjen i nati që si kanë thirr tjerë, ato partitë e rëndësishme, a veç ai thot, a e kam i nënçmu, kam i re, kam i thirr, mi thon marrë ju koft, çka po bani ju. Zoti Gashi. Ideja e Albin Kurtit, si lideri i Vetëvendosjes, mi thirr dy partitë më të rëndësishme politike parlamentare, është për me gjetë rrugë dalje nga bllokada, rrugë dalje është edhe jo mos marrëveshja. Po nga e sigur që do të gjendet nesër rrugë me vullnetin e Zotit Zoti Kurti. Gashi, Se lutem. nëse do të gjendet Unë e rrugë thash ma dalje i herë. bie që të bëj kompromis, ta heq zonën Haxhiu si kandidatur. Ose hajde votoma Albulena Haxhiun, e shkojnë në zgjedhje. E, ajo për zgjedhje. Për zgjedhje. Po, a Që është dalje fjalia pi ti që e lexoj e A lype është që dalje pi gjyqësove, që e bllokade? ka xove. A është dalje pi Prej ti. bllokade? Shiko, Po, jo thotë. po që se zoti Albulena Kurti. Haxhiun për të shkuar në zgjedhje. Po që se, Si jo, jo, shkon jo. zgjedhje pa Shiko, konstitu. Po që se zoti Kurti do të kishte ide, vizion politik, për me dalë prej bllokadës, po të kishte vullnet politik. Kish me shku nesër me thonë koleg dashtun. Po Hajde po bojna koalicion se çashtu po kanë shef jo, të tjerë. blerim, po shkojmë me tre kandidat. Cilit me votat 61 vot, që ato pe pranojmë. Pse? Me tre kandidat, të tre Vetëvendosje. Pse, a ki arsye? A? A ki arsye? A ki arsye me të poshnu 6 herë? S'është poshnim. A ki, s'është? Ajo bllokad, ty duket poshtim, ti e qumë poshtim. Pas du me diskutu mo me ty me këto Ti e qumë pollava poshtim. tua. Ti e Ti e qumë poshtim. Odaj, takim sa për takim apo takim për të gjetur zgjidhje. Nëse është takim vetëm për të takuar,